Tirana ka fituar me Elbasani në ndeshjen e javës së 31 të kategorisë superiore, ndeshje kjo që u transmetua drejt për drejt nga rjeti radio-televizionit shqiptar. Bardheblut ngjiten tashmë në kuotën e 63 pikve. Ndeshja fillon më mirë për Elbasanin që kalon në avantazh me anë të Jaupit, i cili realizon me një goditje të sakt nga jashtë zonës. Tirana nuk pajtohet me disavantazhin dhe ngulmon në portën e Elbasanit. Në minutën e 39 të Shyshmeri që barazon për Tiranën me një goditje të fortë nga jashtë zone. Me rezultatin 1-1 mbyllen 45 minutat e para. Në pjesën e dytë Tirana luan mjaft mirë dhe arrin të shënojë edhe dy golat e tjerë. Në minutën e 72, Ndikumana pason sakt për Bushiç, i cili brenda zonës gjuan dhe 1-2 për Tiranën. Pas 10 minutash Baka i realizon golin e tretë për kryeqytetasit, duke kthyer qetësinë dhe sigurinë në skuadrën e tij. Në ndeshjen e zhvilluar në Shkodër, Vllaznia Flamurtari është mbyllur në barazim 1-1. Sfida e luajtur të premten është mbyllur me fitoren e Laçit 1-0 ndaj Teutës. Java e 31 e kategorisë superiore do të mbyllet me ndeshjet Partizani Kuksi dhe Skënderbeu Apolonia që do të nisin në orën 17:00.